Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ekspertët zbulojnë të vërtetën. Ja sa herë duhet i lani çarçafët tuaj gjatë stinës së dimrit? Shumica e njerëzve bëjnë gabime kur është fjala për larjen e çarçafëve. I lani një herë në disa javë dhe mendojnë se është kohë mjaftueshme për të bërë ato topista, por nuk e kuptojnë se sa keq ndikon në shëndetin e tyre. Gjithsisht, anketa janë në bërë për ata, se sa shpesh i lani ato të cilat bëni gjumë dhe me të cilat mbuloheni. Pejësit e studimeve kanë treguar se fjedhja në xhaxhaf të pistë, gjithsesi mund të ketë pasoja të këqija për shëndetin, përveç infeksioneve dhe kërpullave që mund të barten në këtë mënyrë. Ekspertët në fushën e pastrimit dhe kujdesit të pluhurave shpjegojnë se çfarë ndodh, flemë për shumë kohë në të njëjtin çarçaf. Gjatë fjetjes, na akoma djersisim, kurse yndyra natyrale dhe papastërtit lirohen në të. Është e mundur që në çarçaf të gjenden edhe pështym, urin, lëngje të ndryshme dhe materiale fekale në fibra. Trimi jo i rregullt i çarçafit dhe këllëfit i jashtëkut i lejon lëngjet të depërtojnë në jastëk dhe dyshek, e cila mund të shkaktojë shumë probleme në të ardhmen. Ekspertët besojnë se më njëherë duhet i kapni çarçafët tuaj dhe t'i hidhni për t'i larë. Rekomandohet larja e tyre të paktën një herë në javë, në mënyrë që të mbroni shëndetin tuaj nga materialet e dëmshme që mund të ndodhen në çarçafët tuaj. Mbajtja e çarçafit të pastër nuk është një punë e lehtë. Mirë po, ne asnjëherë nuk kemi të qartë sa herë duhet i lajmë çarçafët pa i dëmtuar ato, por edhe pa qëndruar gjatë në çarçaf jo të pastër. Profesionistët na tregojnë se shpesh duhet i lani çarçafët. Kjo në fakt ka të bëjë edhe me zakonet tuaja të natës, se jeni një person që djersisni ose jo, nëse flini me pijama, ose nëse flini vetëm, ose me partnerin ose partneren. E ndani shtratin tuaj me dikë, duhet i lani dy herë më shumë çarçafët se sa kur flini vetëm. Si rregull, profesionistët rekomandojnë që çarçafët të lahen të paktën një herë në javë. Shumë prej jush mund t'i lajnë më rrallë ose më shpesh, po ndonjëherë ju e ndjeni vetë se kur çarçafët janë bërë për t'u larë. Një këshillë që vlen për të gjithë ju është të lani trupin përpara se të flini, sepse në këtë mënyrë do të shmangni larjen e shpeshtë të çarçafëve dhe mbi të gjitha, do mbroni shëndetin tuaj. Momenti kur shtrijeni në një krevat të pastër me çarçaf të larë dhe e kurosur nuk ka të penguar. Megjithatë, studimet tregojnë se njerëzit nuk i lajnë dhe ndërrojnë çarçafët aq shpesh sa duhet. Por sa shpesh duhet ndërruar çarçafët? Që në moshë të re, shumica e shqiptarve janë këshilluar që çarçafët ndërrohen të paktën një herë në javë. Në fakt, ndonë se 62.5% e njerëzve në globë ndajnë në të njëjtin mendim, vetëm 46% e tyre e zbatojnë këtë këshillë. Ekspertët e fushës thonë se ka shumë njerëz që i ndërrojnë çarçafët një herë deri në dy herë në javë, e disa të tjerë të paktën një herë në tre javë. Rregulli i artë është në fakt se çarçafët duhen ndërruar një herë në javë, megjithatë ky rregull nuk vlen për të gjithë. Nëse jeni njerëz që djersisni shumë ose jetoni në vende të nxehta, çarçafët duhen ndërruar patjetër minimumi 2 herë në javë. Sa i përket materialeve më të mira të çarçafëve, ekspertët rekomandojnë përdorimin e pambukut, i cili e lejon qarkullimin e ajrit. Dysheku është një nga gjërat që për fat të keq pastrohet më pak në shtëpi. Atë e vishni me çarçaf të pastër, parfumosur, por harrojmë se dysheku ka nevojë të pastrohet të paktën një herë në javë. Ekspertët këshillojnë që të përdorni sodën e bukës në pastrimin e dyshekut. Hapi parë është që të hiqni të gjithë çarçafët. Më pas merrni një kulluese të pastër dhe hidhni në të sodën e bukës. Spërkatini të gjithë dyshekun me sodë buke. Ky pluhur i bardhë do të eliminojë të gjithë aromën e keqe, duke përthithur papastërtitë dhe lagështinë. Soda e bukës duhet të qëndrojë mbi dyshek për të paktën një orë gjysmë. Pas kësaj, shtroni sërish çarçafët e pastër mbi dyshek për të hequr sodën. Mos u shqetësoni për sodën e bukës. Në krye të javës tjetër kur të lani çarçafët sërish, përdorni fshesën me korrent
për të përthithur sodën e bukës nga dysheku. Gjatë një jave, soda e bukës ka akumuluar të gjithë papastërtinë e fshehur në dyshek. Një alternativë tjetër është që soda e bukës të fshihet në fshes korrenti, vetëm pas një ore pasi të kene aplikuar mbi dyshek. Megjithatë, një pastrim i thellë kërkon të paktën një herë në javë. Nëse dëshironi që dysheku juaj të mbajë aromë më të mirë, atëherë mund ta spërkasni me disa pika vaje esenciale dhe aromat e luleve të preferuara. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Në shtëpinë e gjithë secilit për nesh, gjendet të paktën një set çarçafësh të bardhë, ndoshta më shumë se një. Shpeshherë, nëna tona krekosen ose mburen para fqinjve, teksa i ndejnë ato në balkon. Por jo gjithmonë çarçafët e bardhë mbeten të tillë deri në fund. Njollat e djersës, shenjat e sekrecioneve, pislliqet e tjera, ngren alarmin e të gjitha zonjat. Parja dhe zbardhues rrobash është zgjidhja e parë që u vjen në mendje. Por zbardhuesi është një kimikat me efekte gërryese, që dëmton pluhurin e çarçafëve. Zbardhuesi është një kimikat me efekte të dëmshme. Në këtë video do ju paraqesim disa truke të thjeshta që do i bëni çarçafët tuaj të shkëlqejnë nga pastërtia. Soda e bukës, një shestja dhe alkoli farmacisë. Kjo përzgjedhje është shumë e dobishme në rast se çarçafët tuaj kanë njolla, sekrecione dhe djers. Bëheni një pastë me 2 lugë gjethes sot buke, 2 lugë niseshte dhe 2 lugë me alkol farmacie. Hidheni këtë masë në vendin e detergjentit dhe i lani çarçafët me temperaturë të ulët. Mos u shqetësoni, aroma alkolit nuk do të ndihet pas larjes. Ti palosni, do ju duken sikur i keni blerë të reja. Një metod tjetër është u thullmolle, kripe trash deti. Se vini rre njolla dhe sekrecione në çarçaf, mos u nxitoni t'i lani më njëherë në lavatriçe. Bëni një lëngë, shtoni 3 lugë me kripë të trash deti, 3 filxhan kafeje me uthullmolle, si dhe ujë sipas mënyrës së enës. I përzgjeni këta përbërës dhe më pas i shtoni në çarçaf. Lini çarçafët në ujë për të paktën 5 orë. Në fund i lani në lavatriçe si zakonisht. Rezultatet do të jenë të mrekullueshme. Duke marrë parasysh se njerëzit përgjithsisht nuk janë një qenie e qartë, duket sikur në kush shumë e voliçme që hotelet përdorin shtroje me ngjyra që njellosen më lehtë, por brenda kësaj fshihen gjenialitete si shtrojat e bardha. Të ftuarit nuk do donin çarçafët që fshehin njollat. Në fund të fundit, si do ta dinin me siguri që shtrojat janë të pastra dhe njollat do të kamufloheshin lehtë? Çarçafët e bardh janë një mënyrë efektive për hotelet që dëshmojnë në standardet e tyre të pastërtisë. Paga shumë si të pasurit që visheshin dikur, krejt me të bardha, për të treguar se u ambante xhepi, të mbaheshin të pastër. Edhe hotelet përdorin çarçafët e bardh për të treguar luksin. Megjithëse edhe ta pranojmë, edhe pse hotelet më pak luksoze përdorin çarçafë të bardh. Sipas ekspertëve, krevati i bardh krijon një efekt aureol, që e bën të ftuarin të mendohet se dhoma e tij është rinovuar. Gjithashtu një aspekt praktik për krevatet e bardh. Ngjyra e bardh pritet të shkojë deri në tualet, për peshqir dhe rrobalarset. Kur stafi i hotelit bën larjen, mund të heqë çarçafët e kyçinj, peshqirët dhe të çojë materi të tjera të pista në të njëjtën makinë larse, pa u shqetësuar për prishjen e ngjyrave. Dhe kur vjen më e keqja, edhe shtrati është një dhosur më shumë, çarçafët e bardh lajnë me zbardhues dhe kështu ka një aromë dhe një ngjyrë më të bardh. Një ditë e mirë nuk shihet në mëngjes, por që në momentin që bëhet fjala për të fjetur. Cilësia e gjumit ndikon drejt për drejt në jetën tonë, dhe një natë e kaluar keq është gjithashtu treguesi një dite të lodhshme dhe jo produktive. Pa shkuar ende te pilulat ose qetësuesit, provoni terapinë e çarçafëve të bardh. Sipas studiuesve dhe ulëntimeve të ndryshme, flesh me çarçaf ose jastëk të bardh është zgjidhje e mirë kundër stresit, ankthit dhe pagjumësisë. Mund t'ju duket e çuditshme, por kjo është shumë e mirë. Mjafton të shtroni në krevatin tuaj çarçaf të bardh dhe kjo do të ndikojë drejt për drejt në psikozën tuaj. Pagjumësia mund të krijojë një listë të gjatë të produkteve dytësore,
si mos përqëndrimi, rënja e produktivitetit, nervozizmi, lodhje, depresion, ankth dhe shumë probleme të tjera. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.